Pak dit pas samitit të procesit të Berlinit në Tiranë, Edi Rama u gjend sërish krahkuretares së Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, këtë herë në një forum të mbajtur në Bruksel për infrastrukturën. Para liderve europian, kreu i qeverisë shqiptare nuk i kurseu batutat. Nuk më kujtohet hera e fundit kur kam parë një sallë ku asnjë karrige nuk ishte bosh. Thanks God. Duket si mbledhje e Partisë Komuniste, por fal Zotit nuk është dhe jam i sigur që gjithë se cili për jush ka ardhur këtu vetëm me vullnetin e tij ose të saj. Askush nuk është detyruar, edhe pse BE-ja i detyron njerëzit. Të pranishmëve Rama u mbështeti qëndrimet dhe planet e tyre për Ballkanin, dhënë disa ditë më parë në Tiranë. U gëzuam shumë që dëgjuam atje presidenten e komisionit e cila paraqiti një plan mjaft ambicios për këtë rajon, i cili quhet plani i ri i rritjes. Kjo është vërtet muzikë për veshëtan, sepse, po, reformat janë të nevojshme, po, demokratizimi më tejshëm është i nevojshëm, po, rreshtimi me vlerat e parimet e Bashkimit Evropian është thelbësor, por, siç dikur Angela Merkel thoshte, autostradat nuk funksionojnë siç duhet pa demokraci, por demokracia pa autostrada nuk mund të funksionojë si duhet, kësisoj infrastruktura është e nevojshme. Disa kritikat të përsëritura nuk i kurseu as në Bruksel. Vetëm mendoni që ne rrethohemi nga kufit e BE-s dhe fshinjët tanë që janë BE marrin 4.517 euro për frym nga vetë Bashkimi Evropian. Ajo që farë marrim ne në E, pa bën, është vetëm 138 euro për frym. Është një hendek shumë i madh që ne e mbushim me dashuri, që e mbushim me shpresë, që e mbushim me ambicie, që e mbushim me ide shumë të qarta që nuk ka asgjë më të mirë që mund të lëm pas për fëmijët tanë. Por shpresoj fort që ajo çfarë presidenti i komisionit dhe ky komision po punojnë fort për ta bërë, do t'ja dalin me sukses. Pavarësisht se nuk i kurseu ironit për Unionin, marrëdhënien me BE në Rama e cilësoi si etike për Ballkanin Perëndimor.